Vend votimi numër 2011 në fshatin Tartë është hapur në orën 7 të mëngjesit, deri më tani nuk ka patur asnjë far incidenti. Shpresoj deri në fund të jetë votimi me sukses. Da, glasanието е почнено на време во 7 часот, нема никакви проблеми. Гласањето е во тек, има мал одзив сега за сега на гласачи. Po, vend votimi 2022, kemi gjithsej 618 votues, vend votimi është hapur në orën 7 të mëngjesit, gjithçka rrjedh në rregull, sipas rregullores. Vend votimi 2022 thye për një fshati për Shërc. Procesi zgjedhor ka filluar në orën 7. Deri tani nuk ka asnjë vërejtje.